Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini përsëri në kanalin tim. Unë jam Dea, për ju që nuk më njihni dhe për ju që më njihni, faleminderit që klikuat edhe në një tjetër video time. E di që po më shihni me një look tjetër që s'm keni parë asnjëherë. Unë bëra këto bishtalecat, kam bërë 4 copë. Nuk e di nëse e keni parë atë filmin Djali Karate që është me Jackie Chan, po a shumë duket vetë, domethënë nga momentin moment. Zëri, nuk e di se ku shkoi. Duket vetja si ai filmi Djali Karate që është me Jackie Chan, nuk e di nëse e keni parë, edhe duket sikur nga momenti në moment do tregoj kështu ndonjë skill me karaten. Po gjithsesi mua m'pëlqen shumë edhe me këtë vapën që po bën këtë ditë që nuk mundesh dot as ti drejtosh, as ti bësh kaqurrela, as ti bësh asnjë gjë. Mendoj se këto bishtalecat janë zgjidhja e duhur. Mua mi bëri një person i afërt këtu, një vajzë që kemi lidhje familjare, edhe më pëlqen jashtëzakonisht shumë, i bëra mbrëmë në darkë. Edhe tani ta shohim se sa do rezistojnë. Kur i bëri, i dhash atë gelin që përdor kur bëj flokët kështu slick ban. Edhe tani shpresoj që do rrinë, pavarësisht se është shumë e vështirë se kur fle gjumë sa do kudo floku prishet, po që ajo i ka shtrëngua shumë sa mbrëm kur po flija, e disim duke si kur kisha një gjën kokë që më të rritë që të gjatë gjithë kohës, po gjithsesi më pëlqen shumë. Edhe më thoni edhe ju në komentin që ose ju pëlqen ky luku i ri kështu. Video po e hap sepse kemi një haul, nuk është ndonjë haul gjigant, do t'ju tregoj disa gjërat të cilat kam blerë në Shein edhe disa porositë të tjera që kam bërë online. Edhe fillojmë pa humbur kohë. Unë porosita këtë pakën edhe ju kam thënë që kohët e fundit Shein po i sjell porosit shumë shpejt. Supozoj që porosia të vinte të hënën. Unë të hënën isha në punë. Edhe kur dola nga puna në orën 4 shoh që postieri, si duket, kishte kaluar këtu për të lënë pakën, dhe normalisht nuk kam qenë në shtëpi. Shumë shpesh, shumica e postierve i lënë pakot tek porta, edhe mund të lënë një mesazh ose një foto, po gjithsesi edhe nëse nuk e lënë, këtu jemi në një pallat që nifemi pak a shumë me njëri tjetrin, do me thënë e dim se kush jeton tek cila hyrje kështu, edhe gjdo pako që gjejmë jashtë e fusim brënda, edhe pas taj personi cili ti takon pakoja e merë edhe e qënë të shpia vetë. Nëse, postieri nuk i kishte lënë pakon, edhe kishte shkruar aty anomali gjatë lënjes së pakos. Edhe kishte shkruar që personi nuk ishte në shtëpi, nuk i kam marrit dot nëpërmjet telefonit, si normalisht isha në punë dhe s'hapja dot telefonin. Edhe po, ditë të hënën nuk e mora. Okej, thash, do kaloi postieri prap. Edhe të martën që kisha 500 punë për të mbaruar, sepse duhet shkoja të merresha me ca letra, të pyesja për patentën, etj, etj. Nëse, muhabet tjetër ky. Gjithë para ditën po prisja pakon, edhe s'po vinte, s'po vinte, s'po vinte, edhe në kishin lënë edhe një tip letre, që është një tip lajmërimi që ne kemi kalu, po s't kemi gjithë në shtëpi. Bukur shumë, nga ora 5, atë 5 e gjys, atëherë kër i kisha humbur shpresat, kër i shkruajta mesazhe dhe Claudius kur doli nga puna që çat bëja, shkoj tek posta këtu, edhe të interesohem apo jo. Edhe më vjen një mesazh në telefon, edhe një mail, edhe tek api i Shenit, që thot pakoja juaj rezulton konsegnato, rezulton e dorëzuar. Ngjela, thash okay, pakoja paska humbur. Nuk kishte ndonjë vlerë, kush e di se sa e madhe, po gjithsesi edhe nëse 5 euro është mundi jot edhe pse të humbi. Edhe për një moment thash, okej, okay, ajo pako e iku. Pastaj gjej një zhurmë jashtë. Edhe thash, mos është posta, po nuk po arrija dot të shifja nga balkoni nëse është makina e postës apo jo, se normalisht makinat e kanë shkruar me jo DHL, jo GLS, ja posta italiane etj etj. Edhe zbres poshtë me vrap edhe shof pakon që ishte aty tek dera. Okej, thash, shqyr zotit, s'pas ka hun bakoja, pas ka narë, pas ka lënë këto. Edhe shok postierin që kishte qenë tek një shpi më ande, edhe po kalonte për shku te makina. Edhe normalisht si italiane që bërtasin, a, signora, është hera e dy që ne kemi kalu këtu, ju ngi përgjigjesh telefonit, bla bla bla. Tani, a ishte nej postieri ri, a se që a ishte nuk e di, po gjithsesi,
I thash që ti thash ke kaludje, ashtu si që ke lanë sot pas një telefonat, pas një lejmëri, më të kishe lanë edhe dje. Ju po ju jeni të papërgjeshëm, ju po nuk përgjigjeni në telefon, i thash unë nuk rrinë, gëdishmëri, i thash në telefon se kur do marri posta. Se ti do më thoje që posta ka lënë nga ky orar deri në këtë orar, atëherë do bëja diçka me punën që ti isha në shtëpi ose ti ishte Claudio, ose mund t'i thoja dikujt nga vajzat që jetojnë këtu në pallat duke qenë se i njoh që në filanor, shiko se do kaloj kjo porosi ashtu siç më kanë thënë mua vajzat që janë këtu, edhe ja u kam marr pakot. Ai thosh, po do mlinit një orar, i thosh do e merrja. Jo, po ne nuk e dim se në qarë ore kalojme, nuk do merremi vetëm me pakon e ju, e bla bla bla. I thash, okej, okay, mirë pafshim, faleminderit për pakon edhe me menjë po thuja mos u pafshim më. Ta shi, unë e kuptoj që edhe ata ka një punë vështirë, po edhe personet që porosisin pakon online, porosisin për këtë arsye, sepse nuk arrin do të shkojnë në dyqan, nuk arrin do të t'i presin, e ku diun se qa. Shumë shpesh edhe me Amazonin edhe me Zalandën, ne i shkruajmë aty që pakon mund ta lini tek dera, jo vetëm unë, po shumica atyre që njoh. Edhe me Shenin, sa herë nuk kam qenë në shtëpi, ne kemi një cep këtu që nuk dallohen, domethënë nëse ke lënë një pako apo jo, edhe mund ta lësh komplet lirshëm aty. Pastaj gjërat që janë me vlerë, normalisht të paktën Amazoni nuk i le asnjëherë, nëse ti porosit një televizor, një telefon, një gjë që ka vlerë, ata nuk i lënë asnjëherë. Edhe jam shumë dakord aty se mund të jetë dikush aty që po të ruan edhe ti lë atë telefonin aty që ka kushtuar 1200 euro dhe tjetri vjen e merr edhe mirupafshim. Nuk ke pas kërkush përgjigje për atë që ka ndodhur. Po për pakot shenjit që si ishte në i vlerë kush e di e malle. Nëse kjo ishte ngjarja me postierin, bëm pak lojra fjalësh aty se këta italianët vdesin me llap. Edhe nuk gjejnë kur fajin të vetja, po gjithmonë tek ai tjetri. E sidomos kur shohin emër aty që i stranjer e kështu. Po gjithsesi unë nuk ju lexoj mangut se gjuhën e di shoqëri Zotit, edhe nuk lë as postier as njëri në botë, kështu që të më kthejnë në shtëpinë. Kështu që po, tani ndrojmë argument edhe kalojmë tek pakoja. Atëherë normalisht si ju e dini pakot e shenjit vijnë në qese që ju mund t'i përdorni për të vendosur çdo gjë që ju dëshironi. Do me thënë, duke fillu nga produktet kozmetike, roba, mund t'i merre me vete në urtime, qa do që ju doni. Vazhdoj me kostumin e parë, kjo është një kostum për burri. Normalisht duke qenë se do ikim me pushime, i kam marrë këtë kostumin blu, që janë këto tutat këto, që nuk është një material shumë i mirë, normalisht sheni, po gjithsesi besoj se është material i freskët. Do ju lë edhe foton e produktit që i kam marrë nga shenjë që ti shihni edhe nëse ju pëlqejnë mund t'i kërkoni e t'i merrni edhe ju. Edhe ato tutat blu ishin me këtë këmishën blu, që edhe kjo është shumë e hollë. Normalisht materiali është i njëjtë si pantallonat, edhe vetëm gjë që shpresoj është që mos jenë të nxehta edhe që mos të jenë material që të djersit. Gjëja e dytë është një kuston tjetër për Claudion, po këtë herë është më sportiv. Kostumi është ngjyrë gri, janë këto pantallonat stil cargo me këto xhepat anash. Ky është material më i mirë se ai tjetri, ky është i sigurt që nuk të djersit. Normalisht besoj se materiali është poliester, se sheni gjithmonë materialin poliester e ka të përzime me ndonjë gjë tjetër. Po, normalisht poliester, 100% poliester, e pa përzime fare, me pa mukas, me lina, as me asnjë gjë. Edhe ka këtë bluzën stil oversize, që edhe kjo rrinte shumë bukur. Pastaj gjëja tjetër që mora ishte një cover up që i bie ti një mbulojse. Një nuk e di. Si thotë çip cover up? Që shtuhet bukur në shqip. Ngjyrë e zezë, është normalisht e tejdukshme, mund të më shihni mua këtu. Edhe vishet si për kostumit plazhit, kur shkon për të pi një kafe ose për një xhiro bregu të detit. Është shumë e bukur, është e qarë, vjen e gjatë edhe është e qarë këtu tek të dyja anët, si që duket. Edhe kështu duket nice. Ne shpresojmë që do jetë diçka që do rezistojë. Ndërsa gjëja tjetër është një kostum plazhi që unë e dashurova kur e pash tek hapi i shenit. Edhe
e dashurova kur e provova. Është jashtëzakonisht shumë i bukur. E kam marrë masa më, edhe është me këtë lulën që ka dalë tani super shumë në mod, edhe më shkonte tepër tepër shumë. Rrinte shumë bukur në trup, edhe mbathjet rrinin shumë bukur, domethënë në gjithë kostumat që kam marrë në shenjë, mbathja e këtyre rrinte më bukur se gjitha. Nuk është as braziliane as e plot, është mjaftueshëm për t'u ndjerë komode. Trëndafili këtu i jep një lloj pamje pjesës së trupit, kostumit që nuk e keni idenë. Kjo ishte edhe në ngjyrë të zezë, edhe në ngjyrë të zezë kishte edhe atë cover-upin që vehet këtu në bel, edhe ishte shumë e bukur. Po nuk e doja të zezë, se kostumat të plazhit ngjyrë zezë nuk është se më pëlqejnë shumë, se pavarësisht se thithin shumë rreze diellit, bëjnë edhe shumë nxehtë. Kështu që zgjolla këtë, edhe më pëlqen jashtëzakonisht shumë. Pjesën lart mund ta vini në dy lloj mënyrash, sepse kjo ka këtë pjesën këtu që është e mbyllur, është e kapur, edhe mund të ri edhe kështu, domethënë sikur rrin recipetat normale, po edhe mund ta zgjidhni edhe ta vini në qafë. Është super bukur, rripat janë të holë që mos t'ju ngelin shenja kur nxiheni, edhe këtë kostumin e rekomandoj 10 nga 10, më pëlqen shumë edhe materiali është super. Kam marrë këto vathët që supozohet që janë formë guacke, por nuk e di, mu më shumë më duken si formë kërmili, se sa si formë guacke. Tani nuk di qatë them, veti zgjolla, po do doja që t'ishin, se di, t'ishin një formë pak më të bukur. Normalisht këto për t'u vënë në plazh do jenë super të bukra me outfitet e ndryshme. Edhe do duken disi kështu. Ok, më pëlqen, është shumë bukra, më pëlqen edhe ngjyra që është si gold, po nuk e di, më duket më shumë si kërmjell se sa guack, kaq. Mendoj që një aksesuar që nuk duhet të mungoj kur në plazh janë vathët. Nuk e di, më duket diçka që ta zbukurën atë paraqitjen, zbukurën kostumin e plazhit, zbukurën fustanin, mund t'i vesh në drekë, në darkë, në mëngjes. Kur dush, për mu vathët janë një aksesor që janë ndryshon komplet hijen fytyrës, edhe kam marrë këto që janë pak më të shkurtra, janë dy në formë perle, dy kështu, këtu mungon një flutur, me sa duket, nuk e di se çka ka ndodhur, janë këto që duken si një lëmsh, po më pëlqejnë shumë gjithsesi, këto më shumë. Pasta janë edhe këto të tjera që janë vëth më të gjatë, normalisht janë më shumë për darkash, këtu janë tre forma që janë rreth perl edhe me zemra. Përsa këto tre të tjerë të poshtë janë vathë që vehen më veshje pak më klas, me fustane, me nëj tip bluzet bukur, kështu, në keni parasysh. Gjithë tjetër që kam ble janë një palë shapka. Unë kisha shapka nga të që janë të rafshta komplet, edhe që janë bukra për plazh, po që kur je në rërë nuk janë shumë komode, po doja edhe një palë shapka që të dilje me to, të visheshin me fustana, një palë shapka që pse jo t'i mbaja edhe në punë. Nuk e di, një palë shapka që t'ishin multifunksionale edhe t'bukra. Të njën i kam marrë këto online tek një faqe që gjeta, edhe nuk është ndonjë markë, as ndonjë firmë që njofë, këtu thot Joe Mix edhe thot Kolekcione Moda. Nuk e di nëse është italiane apo jo. Unë i gjeta, më pëlqyn edhe i mora, nuk është se pa shumë. Dhe janë këto. Normalisht janë imitimi Birkenstock, tani a do doja t'i kisha Birkenstock, normalisht që po, po nuk m'ka ik truri që të hargjoj 130 euro për një palë pantofla, si kur të ishin deri në 50 euro, duke qenë se thonë se janë super komode, janë super të mira, e ku dion se qa, edhe mund t'a mendoja, po 130 euro shapka, s'ka shanse. Edhe mora këto. Këto m'duken shumë bukra, doja u tërgoj se si duken edhe në këmbë, edhe më pëlqejnë shumë me thënë drejtën, janë komode, këtu pjesën këto e kanë komplet të but, as nuk të vrasin, nuk të vret as këto, as kund. Këto ishin 16 euro, si qmim, po duke qënë se faqja kishte ullje dhe kishin ngellur numrat e fundit, edhe fati im që kjo kishte ngellë 37 edhe 20, unë e përfitova me 9 euro e 99, edhe super fare, edhe sikur të bëjnë vetëm një verë, vetëm një sezon, prapë se prapë, mirë janë, 9 euro, 10 euro thuja i mora, edhe janë okej. Edhe gjëja më e bukur që kam marrë, edhe fiksimi im që shpresoj që goca që më ndjekin tashmë e din, janë çantat.
Edhe është kjo dashuria këto ngjyrë pink. Kjo lëkura këto është tip lëkur gjarpri. Çanta është ges, siç e shihni. Çanta mbahet kështu. Edhe normalisht mbahet edhe e gjatë, sepse rripi ullet. Edhe mund ta mbaj edhe kështu në qafë, edhe duket kështu. E dashuroj, është, nuk e di, unë me çantat kam një lloj marrëdhënie që sidomos çantat Guess, Calvin Klein, Alviero, Pinko, janë tepër tepër të bukura, m'pëlqejnë jashtëzakonisht shumë. Unë me këtë çantën mendoj se kam bërë telebingo, do thoni ju pse. Atëherë, unë këtë çantën e mora në Vinted. Ishte një vajzë që kishte atë faqen e vet, edhe në fillim këtë çantën më duket se e kishte vu për 40 euro, vetëm se ishte pa etiketë. Unë normalisht i shkruaj edhe bëj atë ofertën time, edhe unë ja bëra ofertën që t'ja merrje 28 euro. Ajo nuk ra dakord si fillim, edhe unë e lash, e harrova si gjë komplet. Një gjëje kur i bën favorite në Vinted, të vjen njoftimi kur i bie çmimi ose kur ai produkt shitet. Edhe në fillim më erdhi njoftimi që goca e kishte ulur produktin në 30 euro. Më erdhi njoftimi, okay, thash 30 euro nuk është akoma aty ku ja kam bërë ofertën unë. Kalun disa ditë, gati pothuajse një javë, edhe më sa duket kjo çanta nuk po shitej. Edhe i shkruaj prap. Edhe i them, a mund ta shoh nëse ka kodin, QR code? Falish përmes QR kodit mund ta shohësh nëse çanta është originale ose jo, sepse tani kanë dalë shumë imitime edhe të Calvin Kleinit edhe të Guessit, tashmë e dini. Edhe më dërgoj me foto QR kodin. Edhe normalisht e skanova, edhe më qonte direkt tek faqja e Guessit, edhe thash ok që nga originale. I them prap nëse do ma jepte 28, edhe më tha jo. Ok, bukur shumë. Një ditë për ditësh më dërgon Claudio, e kisha harru komplet që ekzistonte, edhe më dërgon Claudio dhe thot çanta jote thot ka zbrit me 20 euro. What, i thash? 20 euro ma merë direkt, i thash, mos e diskuto. Edhe duke qenë se Claudio kishte kredit tek Vinted vet, porositi ti i thash edhe mos kem kontaktun me atë, edhe porositi Claudio me Vinted e vet, edhe bashkë me transportin shkoj diku tek 25-26 euro, shi diqa e tjil. Edhe normalisht kjo do vi me mua në pushime, se s'kam se si t'ale në shpi. Edhe po, mendoj se këto ishin vlerje që kemi bërë deri tani. Edhe po presim edhe një porosi nga Zalando, që janë dy pal pantalon në plajji për Claudion. Edhe në videon tjetër mendoj që do t'ju marrë me vete që të përgatisim bashk valigjen për pushime. Unë me zi po presë që t'i kime pushime, edhe do t'jetë në pushimet e para që do t'bëj vlog, edhe shpresoj shumë që t'ja dalë edhe t'bëj content sa më t'bukur për ju, do bëj të pamundur, normalisht. Besoj që do kemi content bukur për të pak, që ju mos hezitoni ta bëni një subscribe edhe të ndizni atë zilën e vogël aty në cep të subscribe-it, që sa herë unë të publikoj një video të re, ju t'ju vinë njoftimi. Edhe unë mendoj se kjo ishte videoja për sot, kjo ishte një haul i vogël me gjërat që kam blerë së fundmi. Ju falenderoj shumë që më ndoqët, më thoni nëse ju pëlqyen gjërat që ju tregova, cila gjë ju pëlqeu më shumë. Edhe më thoni edhe nëse apo ju pëlqejnë videot e mia apo jo, sepse shpesh herë mundohem shumë që të sjell video të bukura te ju, mendoj që po sjell një content lezetshëm, por pastaj shoh se videot nuk është se ecin atë shumë edhe ndihem pak keq me thënë të drejtën, se kur impenjohesh për diçka edhe nuk merr atë feedbackun që ti dëshiron, thu apo bëj gjën e duhur apo e bëj mirë këtë gjë. Edhe më thoni nëse videot e mia ju pëlqejnë, nëse ideja ja vlen që ta vazhdosh të kanal, ja vlen që të rritesh më shumë, ja vlen që t'impenjohesh. Do vlerësoja shumë nëse do m'jepni pak support në komente. Gjithashtu mos hezitoni edhe të më ndiqni në Instagram, se aty mund të njihemi edhe më mirë, edhe të bashkëndajmë shumë eksperjenca. Ju puth fort, bye.